Pardon My French. Jemi në Pardon My French, yes. Në pjesën e dytë të këtij programi dhe siç e deklaruam pak më parë, do ta bëjmë pak retro, sepse intervista me Samantën do të jetë në orën 19:30. Yes. Ndërkohë do të jemi tek kundërrymës. Po. Fillon Kevi dhe më ndriçon. Okej, okay, i pari ose e para që ka shkuar te kundërrymës, në fakt flet përsëri për temën e ditës që ne kishim dhe kemi pak më vonë, thotë: "Nuk më duket as keq kjo nga Anës, kam dëgjuar edhe më keq." Domethënë deshëm Ana u bë fjala kryesore e këtij programi. Ka probleme me dëgjimin. Okej, okay, vazhdon këtë tjetra. Instagrami tash shpif, është bër aplikacion idiotësh dhe pordhacësh tot. Okej. Okay. Nuk i kemi fiqet, si ju kërkoj ndjes. Na falni, po nuk është se ishte ndonjë fjalë kush e di se ç'së, se të gjithë e thoni, po ha dashje. Okej. Okay. Sa mendon ti për Instagram? Jo, unë mendoj që është varianti më i mirë i rrjeteve sociale, sepse të ndihmon jo vetëm tregosh nga jeta jote personale, por nëse je i zgjuar, bën edhe para. Kështu që kam një problem me Instagramin. Hmm? Nuk është se kam që thonë mos e bëni, por sa më pak postime me gjell. Se nxjerrin shumë. Jo, me gjell. Se nxjerrin shumë ato që hani, pak më pak, domethënë. Unë nuk nxjerr gjellën, po nxjerr dietën. Trajtimin e shëndetshëm që po bëj. Po ti vazhdo. Je më terzi. Më pëlqen të ha grosh edhe në verë. Normalizoni groshën. Me grosha normal. Kur ka qenë anormale grosha? Jo, thjesht ideja që hahet vetëm kur ka shi dhe. Jo, grosha është për çdo stin. Po, në çdo stin të vitit. I love grosha tu, sidomos kur është me pilaf. Grosha lovers. Thotë këto produkte të fytyrës ta bëjnë fytyrën më keq se ç'ke. O zot, varet çfarë produktesh kemi provuar. Mos ose mund të bini si mushkull, lajeni fytyrën me sapun dhe nuk kam as ti puçur. Varet çfarë produktesh keni përdorur. E ke parasysh atë gjën që thonë. Kurzimi të gabuarit për lëkurën tuaj kështu ndodh. Meshkujt zakonisht janë këto që lajnë fytyrën me thjesht me sapun dhe përdorin një peshir për gjithçka. Dhe ka fytyrën shumë normale, vajzat që kanë nga 34 peshir dhe 45 milion kremra prap. Më doli një rrudh, një këtu, një puçer atje. Si është puna me këto restorantet që duhet të rezervosh një muaj para për një drek, sikur po shkojmë në pushime në Turqi? Po tash, ngjasë në Shqipëri mungon shumë kultura të rezervuarit, kështu që mos u çuditni që dikush, një biznesmen mal kërkon që të kesh rezervim më parë. Pastaj varet edhe ku ke rezervuar, se po të shkosh aty ku është në mall. Normalisht që duhet të rezervosh më tre. Në fakt nuk jam dakord me këtë, sepse gjë që kam më inat jam me njerëz që vijnë sa kon funë dhe an bëj vend mu. Ha, se njëf pronari, nuk do futemi ne. Pse shoku, çka ka ndonjë tjetër? Po në tjerë që kemi rezervu, çfarë kemi ne? Ne sigurisht rezervojmë ne. Fajtë. Mezi po pres të shkoj në fshat, nuk rrihet në Tiranë. Bravo. Mendojte un, fshati do ishte opsion shumë i mirë. Në fshati do të shkosh. S'ka rëndësi, mjafton të ketë gjelbërim dhe mos më çahet fiq. Nga këto. Po da, dhe kjo është një gjelë që këndon që në 5 mëngjesit. Nuk ka problem, më mirë dëgjoj gjelin, sësa këto lapalupet këtej që nuk di do me thënë. Të lojë negativiteti. E pra, e transmitova, e infektova. Më infektove, ka që kishim kundër rrymës në? Yes, ka që kishim. Se ka që do bët këtë javë? Nuk e di njerëzit. Që në kanë pro rrymës këtë javë. Po, që në rrymën këtë javë. Që në kanë bërë me rrymën këtë javë. E, ju falenderoj, sepse nuk e kam bërë ndo njëherë. Ju jeni ndihmë shumë e madhe për këtë rubrikë. Më të mirë të jeni. Faleminderit Instagramit tim. Po, atje. Më shëra fjalë. Ti asgjë nuk bën në jetë. Edhe ato që bëjnë nuk më bëni like. Thjesht bën ripost kë. Nuk është shumë boring në Instagram, domethënë. Apo si jeta. Jam se. Duhet të postosh pak më shpesh. Unë jam fan i netë reale. Në Instagram. Është live, domethënë. Kushdo që të qeshi le të vi këtu. Të mbivet këtu. Social Top 5 përpara se të ktheheshim. Special edition. Për Ana, prapa Ana, domethënë Ana sot, domethënë. Mos ta pret këtë trau, po dalim ne të dy. Jo, po vetë ka falë, shisë. Tot po ju xhagini me mua. Megjithatë njerëzit që kanë mendokok, thon çdo publicitet është publicitet. Po nuk ka publicitet të keq. Kështu që Ana, high five. Më atë vetë ftojmë në emision po deshë dish. Po, mund ta ftojmë në emision. Vetë ja themi në sy koment. Duhet kjakere. Tani në Social Top 5 ne kemi këtë hit paradin e gjërave që qarkullojnë në rrjet që janë fani, sigurisht, yes, sepse yes, këtë yes. Profil ka ky program. Por sot jemi ndalur pikërisht te kënga dhe te komentet. Unë nuk do flas më. Okej. Okay. Çdo qesh. Okej. Okay. Vazhdo. Fillojmë me komentet. E fillojmë. Në vetë pesë, to janë. Janë shumë vende, okay, po në vetë thjesht lexoj. Atëherë thot, po ta kisha këtë këngë në alarm për mëngjes, do zgjohesha 10 minuta përpara alarmit vetëm që ta ndaloja.
Fërta fikur. Yes. Njëri, brava njëri sot. Gjukata më dha dënim me një gjukë të këngën. Zot. Një humor shumë i zi në internet. Kënga shumë e bukur, zëri shumë i ëmbël. Respekt nga shoqata e shurdhave të Shqipërisë. Okej. Okay. Është njëri që e ka shkruar anglisht, por unë po e përkthej në shqip. Mm-hmm. Kjo këngë është shumë e bukur kur shtyp mute. This song hits, hits different on mute, thot. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Mund t'ishte edhe mut. Ne, po. Po nuk e kemi fiqen, kështu që. Qetësohu nga pak. Okej. Mhm. Na jeni fiqet. Kush na i humbi fiqet? Tamam, koment i zi që është bërë këtu të thotë, shkencëtarët, kanceri nuk mund të merret me anë të këngës. Anna, hold my beer. Kjo ishte shumë e zezë. Pasi dëgjova këngën e Anës, Melissa më duket The Albanian Beyoncé. Producentin e kanë nxjerr gruaja vet nga shtëpia kur mori vesh që ndihmoi Anën për të këngën. Është ai që tha ke shumë talent. Mhm. Ja ndau dhe një çift kjo kënga. Fun fare thot anglisht edhe the chat që është. Po, është. Pra ato që është bër. Erdhi pastori. Po bëhet gati për ditën e 8, sepse pas Pardon My French do të vi pastora Kilpano, do ta pyesim pas pak për temën dhe gjithçka që diskutohet. Yes. Përveç Anës, ju morëm me këtë koment, do lexoj një status që kam qenë shumë kur e lexova se më erdhi kështu, ishte një koment shumë epik, nuk ka lidhje me Anën, domethënë. Bolt Ram për sot. Përshëndetje, thot. Është dikush që kërkon ndihmë në një grup. Përshëndetje. Kam një shok amerikan dhe do që të vi të punoj në Shqipëri. Çfarë duhet të bëj? Me kë duhet të flas? Dhe komenti është me psikolog. Të çdohet Amerika në Shqipëri, më pëlqen. Po edhe kthehet njeriu. Pardon my friend.